Kjo grua ka gjetur mënyrën ideale për të fituar para. Një grua në Turqi ka gjetur një mënyrë tepër interesante për të fituar para dhe për të qëndruar njëkohësisht dhe me zogj që ajo i ka tepër për zemër. Zelihaja ka nisur para 7 vitesh të kujdeset për shpendët dhe fillimisht ka nisur me një papagall. Sot dashuria e saj për to ka mundësuar që zogjt të rrinë pranë saj edhe pse nuk janë në kafaz dhe nuk kanë mundësi të largohen. Kjo grua nga qyteti i Konjës ka vendosur t'i nxjerrë dhe në rrugë zogjt dhe të fitojë para. Kush dëshiron t'i prek, të bëj fotografi ose informacion rreth tyre, duhet të paguaj nga një lirë. Duke fituar para, 32-vjeçaria tashmë mund të qëndrojë gjithmonë pranë tyre.